Pas dështimit të mbledhjes së asamblesë, kryetarja e bashkisë Shkodër Voltan Ademi u shpreh se do dëshironte që kjo mbledhje të vijonte ashtu siç ishte planifikuar, edhe pse të pranishmit nuk plotësoni numrin e mjaftueshëm të anëtarëve. Mendoj që një neshë duhet të fillonte dhe në momentin që do të filloj, sigurisht unë jam aty në çdo kohë për diskutuar çfarë do të qoftë. Unë nuk mund të flas në emrin e askujt. Ajo që dua të them është kjo, që është shumë e rëndësishme që të mblidhemi dhe të diskutojmë për çdo gjë. Sa do e dhimbshme qoftë, sa do e rëndë qoftë, sa do pozitive apo negative qoftë, me pozitivitetin dhe me negativitetin, me kriticizmin apo jo, sepse mendoj që i bën mirë diskutimi i hapur e curisë më tejshme. Kjo është shumë e rëndësishme. Sa i përket vlerësimit të aseteve të vllaznisë, nga ku pati edhe shumë kontestime nga antari i bordit të vllaznisë Flat Lumnurja, kryebashkia kja u shpreh. Mendoj që mos do t'ju këshilloja që askusht mos dilte në konkluzione. Aq më tepër, kur bëhet fjalë, unë nuk guxoj të paktën, për sa kohë që ekspertët, ata që janë të licencuar për këtë dhe kanë çdo të drejtë dhe përgjithësi në bazë të ligjit për të konfirmuar punën e tyre. Ndërkohë, Ademi e pyetur se si do të procedohet pas vlerësimit të klubit të futbollit Vllaznia, ajo vijoi. Kjo nuk varet nga dëshira ime, mase unë kam dëshirën që të ecim më shpejt me procedurën. Kjo është një vendimarrje që do të takoj asamblezë dhe këshillë të bashkisë së Shkodrës në mënyrë që të veprohet shpejt proceduralisht. Kjo është shumë e domosdoshme. Si një problematik e shtruar si nga kapiteni Lika, ashtu edhe nga ish drejtori sportiv Zeka, ishte edhe ndikimi i të fortëve dhe Ademi vijoi në prononcimin e saj duke u shprehur se nuk ishte një denoncim për diçka të tillë. Unë nuk kam ndonjë denoncim, që them të drejtën, përveç rastit kur Gjoka denoncoja të publikisht dhe u morën masa me njëherë që të kishte mbrojtjen e policisë së shtetit. Duket se situata e vllaznisë vijon të jetë në gremin, të cilës nuk i shihet fundi, nga ku deri më tani, puna për të rikthyer ekipin aty ku e meriton akoma nuk ka nisur.